Përfajsuesit e kompanisë Albania Duty Free Distribution në pronsi të bashortës së gjinë Elona Čaushi, përfajsuesit e Ministrisë e të Financave, të kompanisë koncensionare Tirana International Airport që menagjon aeroportin e Rinasit, si dhe të kompanisë Amerikane, International Cruise Duty Free, shprejnë sot para a avni sedi, pretendimet e tyre në bi konfliktin e pa precedent për menagjimin e hapsirave Duty Free në aeroportin e Rinasit. Përfajsuesit e Elona Čaushi, pretenduan se në bazë të kodit doganorë, Ministria e Financave duhet të lajmëron të 60 dit për mbarimin e autorizimit, mbarimi cili diktoj nga përfundimi kontratës me Tian në 27 gusht 2019. Ministria nuk e ka respektuar një deturim të tjil, kjo është argumenti kryesori e lbenja duty free distribution për të kontroluar dyqanet në rinas. Ministria e Financave theksoj se është kompanija Albania duty free distribution, ajo e cila duhet të informon të e para ministrin se nuk plotëson të më kushtet për të mbajtur autorizimin Ata ju referuan pikës 6 të njeni 634 të vendimit të këshillit të ministrave, numër 651, datë 10.11.2017, e cila parashikon që mbajtë si autorizimit duhet të informoj Ministrin Përgjegjës për financa dhe dretorin e përgjithshme të doganave për të gjithë faktorët e dalë pas dënjës autorizimit, të cilët mund të ndikojnë në vazhdimësin apo për mbajtin e ti. Ministria e Finansave pohoj se kompanija Albania Duty Free Distribution është informuar zyrtarish në 22 shkur 2019 nga Tirana International Airport se ka humbur tenderin për menagjimin e dyqaneve në Rinas. Tenderin e fitoj kompanija amerikane, International Cruise Duty Free, e cila lidhe dhe kontrat me tijan në korik të këti viti. Si pas ministris, humbja e tenderit cilë dhe si pasojnë barimin e kontratës në 27 gusht dhe humbjen e licensës. Kompanija e koncensionare, Tirana International Airport, që menagjon aeroportin e Rinasit, Gjatë seancës ka hedhur posh pretendimin e Albania Duty Free Distribution se nuk është informuar 60 dit para për licensën, duke pohuar sa autorizimi ishte edhe në me kodin e vjetër doganor, ndaj si i tillë nuk i nënshtroi kushteve të rinovimit. Nga ana tjetër, kompania amerikane International Cruise Duty Free, e cila ka fituar tenderin dhe ka firmosur kontratën me Tian, u shpreh se ligji parashikon pajisjen një kontrate për të pajisur me licencë. Tenderin dhe kontratën për dyqanet i ka fituar kompania amerikane që në mes të vitit 2019 Për këto ambjente shfrydezon sot nga në kompanje e gruës e gjingjonit për mes manovrave segmenteve të administratës publike dhe dy gjyshtarve, Avni Sejdi dhe Mimoza Kaj Brahimi.